pa even dosë ta në atë, more. Është më hedhur, është hedhur po, lidhur me këtë gjë, është hedhur edhe një hije dyshimi nga Etmiri, i cili ka thënë që Hedi është ajo që po luan dhe është më ftohtë dhe më strategjike. Mirë, Etmiri po i duket gjithë lëm shava shava. Sepse ai konsideron Hedi një lojtare shumë po miro i nat. E di çfarë është lojtare, ta zhvesh, ta zhvesh mi atë lutem. Se ti ti analizon më shpesh. Zhvishe Hedi nga Ronaldo, nga Romeo. Por pse të rëmë nga dronë Romeo Ronaldo. Se bën, kështu që kemi dhe pritur. Zhvishe, zhvishe, më thuaj lojën e Hedit nëse Ronaldo se Romeo do ishte në atë lojë. Do thoja që nuk është më e zgjuar dhe po i masim IQ-un ose etj etj. Ka një ndryshim mes kur dashuron një grua dhe kur dashuron një burr dhe pozicionit seksual që marrin të dy në marrëdhënie. Po? Jashtë. Ronaldo, mund të përshisht të dhe përmëndu. Brënda, atër, brënda, është më i rritur seksualiteti në izolim? Si jo. Mund edhe të anulloj të ishën përshisht. Se kemi provë të mund të anulloj të dhe jashtë. Atencioni dhe seksualiteti shkojnë bashkë. Po ta dy gjëm dhe fonin me qësë. Jo, po e digjoj a unë fonin si shtë rata jo, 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 në sensi që nuk shkojnë bashkë. Jashtë, ata të dy ndoshta nuk do t'i dinë sytë njëri tjetrit. Po, sepse brënda është më i rritur seksualiteti, këtë po them. Unë kam një tre, që aty që në fillim të lovës ka pasur asë një interes Romeo për Hedi. Zakonisht në një marrëdhënie, kura i ndjeu diçka që është më e zgjuar në aspektin emocional dhe më drejtuese. Nuk është më e zgjuar, apo jo hap dritën një jeshile për t'ju afruar një mashkull. Patjetër se ne në fund të ditës këtë bëjmë. Ajo e di që po të bashkohet me një djalë, që ai goxha djalë simpatik. Po i peshoj djemt ajo, i peshoj të gjithë. I peshoj të gjithë djemt. Ore, nuk është Romeo shkoi që vjen në lojë sa sa. Po i peshoj pra, i peshoj. Po femra ndjeu diçka që ai do të kishte atraksion në një lidhje me Ronaldinë. Kur ka ka ndier duaj për Ronaldo, ai peshoj djemt. Më fali, mund të them diçka të zgjuar? Po se ne nuk kemi asgjë të zgjuar. Mund të them diçka të zgjuar. E para, mua më intereson pse foni zbeson Darwinin. Ronaldo do të flasësh se më ikë minuta duke thënë atë fjalë. Po të zgjuar, po të zgjuar. Është shumë të zgjuar që nuk e kanë. Po them diçka të zgjuar, dëgjoj po të thotë diçka. Na surprizo më mos. Njerëzit po çepim i gojën. Mos surprizo Ronaldo. Njerëzit që nuk e kanë agresionin jashtë, imagjino kur. Ma ti do kanë ushtur? Ta dëgjojmë njëri tjetrin tani. Ai të flas. Atëherë kemi të bëjmë me dy njerëz që njohin shumë mirë showbizin dhe i kam bërë kalkulimet e tyre për para se të fute në Big Brother. Si që mendoj që shumë njerës i një e njash me njëri tjetrin, mund të kemë bërë dhe dile. Hedi Baci është filiza e re e shobizit shqiptar dhe e medjave shqiptare, ndaj edhe shet kaj shumë. Ndaj edhe u afrua me Romeo, sepse aja sa i ka rënë sy që Romeo është këtë Don Juani që të gjithë vajzat donin të lidheshin. Apo se Romeo ka dhe fanca jashtë? Pa tjetër, ajo që mua më ka bërë shumë përshtypje, jo primin e mbrëmshëm, po në primin e të martës, në lidhjen me Ledionin, Heidi u matë tre herë dhe thoshte jam shumë ngarkuar, po nuk po i din lotot. Por Ronaldo, po mirë, si pas teje. Ku kemi të bëjmë një aktrim nga ana e Heidit. Si ka do ishte loja e Heidit, nëse nuk do ishte afruar me Romeo? Ose nëse Romeo do ishte fare, për shumë. Po këtë do ishte një tjetër. Heidi nuk ka bërë gjë tjetër në shtëpi, do ishte një tjetër. Të merët me... Do i drama dashurie, po duke ju referuar gjëra që sa shumë. Unë shikoj Heidi në duar. Pra drama dashurie, sa kemë shumë inteligente, pa të jetën më shumë. Ka rënë këmbana e alarmit që të gjithë banorët duan të sigurojnë vetes një vend në finale. Këtu përfshim Hedin, përfshim Eglën dhe të gjithë janë kundër të gjithëve. Normal, të gjithë për finalin e Romeo. Po jo, deri dje ishin të qetë siç ishte dhe meritoni me Romeon. Po tani askush nuk pyet më për asgjë. Dhe shumë të qetë kanë qenë. Tani në 2 orë prime një orë ishte vetëm Romeo protagonisti, që do të thotë Romeo është protagonist. Po nuk mendoni që e kanë faktorizuar vetë? E kanë faktorizuar të dy me të shëllimi të qiftit. Po e ka faktorizuar Meritoni, e ka faktorizuar Julia, e ka faktorizuar Heidi, e kanë faktorizuar që të gjithë. Për të krijuar ne situata. Po nuk e bëj dot, do, se janë njerëz, janë të njëjtë vend. Sa më shumë vëmendje të japin, aq më shumë ata do jenë prezente aty. Dgjoj, nuk e kemi të agjerin të gjykojmë një njeri në qoftë se kur është i ngarkuar qan apo thjesht ty plotët, sepse ne nuk i njohim personalisht dhe nuk e dim se cili nga ne. Ata themu Romeo që e njoh personalisht, nuk është ata djem që çan me komandë, nuk çan me komandë. Po nuk çan me komandë. Po nuk çan me ndoshta do gjykonte çdo veprim tonin se si ne në një moment që në këtë marrëdhënie është vetëm një aktrim Romeos. Ti për çfarë detaje vetëm aty aktron? Si çan me komandë? Jo, jo, te kjo lidhja. Pa i mund të jam njëri shpërshim, nëse do ishte aktiv, nuk e lutë, Enzi, të lutë, nëse do ishte, nëse do ishte, nëse do ishte aktrim, a i ditë aktroj, sepse e kam në profesion, por nuk ka pse të qaj me komanda, a i djal preket,
ai djalë preke, sepse është njeri i ndjeshëm. Sepse është ndjeshëm. Sepse i erdhën mjaftueshëm element për të kuptuar që ajo vajza është duke luajtur me atë. Ka diçka? Ç'është kjo kështu? Komentin tënd foni, po edhe. E tham dëm përpara. Ata luajnë të dy. Fazën e parë ata ishin, dukeshin që kishin një flirt, kishin një afrimitet. Ajo që duhet është se ata duan një vend në finale, siç tha djalin përpara, dhe me çdo mënyrë ata do të vënë atë. Arrin. Me puthje, pa puthje, me lot, pa lot, me të shtyra, me të pështyra, ata do vënë çe duan atje. Atë që vendos publiku. Për sa i përket gjuhës së trupit, të gjithë atyre që ata bëjnë, janë në rregull. Janë në rregull deri në fazën e parë. Fazën e dytë ata përsëri janë ku largohen njëri nga tjetri, nuk të krijojnë distanca njëri me tjetrin, janë përsëri brenda lojës së tyre, sepse ne kur duam njëri afrohemi më shumë kurse duam largohemi. Po të shikosh në fillim të klipit, ai rregullonte flokët e puthet nga pak në kokë, në qafë, ishte brenda shtërës. E kuptoj. Gjithsesi ata duan të vënë në finale, do i përdorin gjithë. Edhe do gjitha, gjithë, po thua, gjitha, të gjithë. Paloma, vetëm një koment të shpejt nga ty do doja. Ti ke përjetuar këtë rrugtim së bashku me Donaldin. Ka shumë editime në TikTok, në rrjetet sociale që i bëjnë të dy sigurisht vëllezrit bashk, por i krahasojnë dhe ndonjëherë me mënyrën se si luajnë ose se si flasin, pra në dinamika të ndryshme brenda shtëpisë. E çuditshme se janë dhe binjak. Po mirë, po të pyesin të duajnë edhe në... Shiko, në këtë pikë ka diçka të përbashkët. Në lojë dhe strategji në këtë pikë ka diçka të përbashkët. Unë mendoj që Donaldi në lojë ka qenë më i ftohtë në këtë pikë të dashuria. Unë si kam besuar kur dashurisë Donaldit aty brenda dhe kam thënë që nga dita e parë kam pasur gjithë publikun kundra dhe po kështu nuk i besoj më asë kësaj dashurie. Kjo nuk është dashuri, kjo është një loj, një pakt i heshtur midis të dyve dhe bravo i qoftë që faktorizohen dhe bëhen, ne shohim 2 orë se si i tha Heidi Romeos Romeo Heidit. Çfarë thanë banorët për këta të dy? 2 orë prime vetëm këta shohin. E bëjnë të gjitha të bashkë. Foni, kemi edhe një moment tjetër dhe një diskutim tjetër që vjen sigurisht nga komentet nga publiku, të cilët mendojnë që midis Meritonit dhe Inisës ka patur diçka më shumë brenda shtëpisë së Big Brother. Oh? Po, do të ndjekim një çik të insertin e voshkur dhe do të diskutojmë. Ne vetë tash është ndjes. Kemi një mbulim, ok. Mendova unë që ishte insert, por gjëja më thotë që kemi thjesht një mbulim për të, po, për të kuptuar më shumë. Ok. Kur ta Ok, e shohim edhe një herë. Sa do të që ta shohë edhe publiku. Është një mbulim në sensin që janë me janë të mbuluar, po. Çfarë po lëviz aty fone? Dhe aty ka njerëz aty brenda? Ka pasur një akt seksual brenda shtëpisë dhe kjo është pyetja që kanë përsëritur. Tani do të shoh gjunë trupit, po të shkatë. Umali korabit. Tani kjo është gjë trupit, kjo gjë. Dhunë. Lëvizjen e trupit.